I ka thonë, këta bjen i ndëruar këti udhëheqësi. Pra, fjala e drejtë këshilla e vërtet duhet t'i thuhet edhe udhëheqësit. Por, me urtësi dhe butësi. E i keni pa në përligjërata, ruheni vllazni prej aty në hoxhallarve që ku i tregojnë ngjarjet prej selefit që kanë komunikuar me udhëheqësin e ngrisin zonin ligjërat ta merrë mendje se ai person i ka folur në atë mënyrë udhëheqësit muslimanëve. Kjo është metoda e xhavarizve. Nga se nuk është prej urtësisë udhëheqësit me shku e një ngritë zonin e tonin, por më një folë me botësi e me urësi. Sa trim, një folë edhe me ashpërsi edhe e ngritë zonin. Kjo është një dalashu edhe një manipulu tekste që ka njërë prej selefi, prej parve tonë, se ata dhe ku kanë komuniku me Khalifën me udhëheqësin kanë komuniku me butësi, me mëshiri, ja u kanë thonë të vërtetën, dhe synimi i tyre nuk u kanë mi thonë se ti je i dallashum, je në pavërtetën, por synimi i tyre ka qenë mi drejtu udhëheqësat. Mi ja u kanë thonë të vërtetën me urtësi, me dije, me mëshiri. Prandaj ata që kanë elemente të tekfirizmi, të xhavarizmi, edhe ku i tregojnë të ngjarje, paraqesin fotollëk. Djetarët nuk kanë parasit për dëllëk, para askuj, por me urëci i kanë dhirë të gjithë. Prej udhëheqësave e dete, maj dete që bani i kanë dhirë me urëci.